Ne ministrat dhe qeveritarët nga radhët e bashkimit demokratik për integrim, po dorëzojmë dorëheqje nga pozita që i kryejmë aktualisht, thuhet në letrën e ministrave të BDI-s, dërguar kryeministri Dimitar Kovacevski. Këtë deklaroi kryetari i BDI-s Ali Ahmeti pas një takimi me diasporën në Tetov. Ministrat e BDI-s kanë konfirmuar se kanë njoftuar me shkrim kryeministrin për dorëheqjet. Dorëheqjet zotëri kryeministër automatikisht hynë në fuqi në momentin kur opozita voton ndryshimet kushtetuese, thuhet në një pjesë letrës së ministrave të BDI-s drejtuar kryeministrit Dimitar Kovacevski. Ofertën se BDI është e gatshme të mbështesë një qeveri pa BDI, nëse opozita i përkrah ndryshimet kushtetuese dhe ato hynë në fuqi para formimit të asaj qeverie. Për herë të pare ka përmendur shefi diplomacis Bujar Osmani pas takimit të leadershipit të kryeministrit Kovacevski dhe liderit të VMRO DPMNE-s Ristian Miskoskit. Osmani ka përsëritur të shtunën në një konferencë për media se oferta është në tavolinë nëse partia opozitare voton ndryshimet kushtetuese.